Video na vaš dio, upload u Premi, internet i Mataspit, Bo, Telco, Fiber, Internet. Quindi shock, con Sova Gaming TV, Unium Shuki, Uncharted 3 Chord, Nskein, doina mia cheat fundin, kushot un fir, svadi. Uncharted 3, episoda por, dicu një 20 episoda në ashta kena mi pos e kena kalio Uncharted 1-shin edhe 2-shin kurse ka shiku unim i po unim i shiku tash erdh koha 3-shin me kry new game me njer camping normal explore jom të eksploru ok new save game po e bëjna lojen save qashtu të pëllup edhe go storia e 3-shit po fillon që tash 3, 2, Ni unaza, ketë është pytje të kjo unaza tash. Të nishi e kina eksperuat gjunglën edhe All men dream. Ane muzikën. Edhe e dini shka ka ndollë. Të dyshi me Lazarevici njena qa dhe i prom. Sot ka fillu dita e treshi. Treshin dojna me krymë njena 3 dite në kod teme. Në kod juve me sa dalin 15-20 video. Bërë një like për me përkallë serialin. Normal dojna me ja qitë fundin. Tash ta shojmë shka është në pytje. Dhe gjusë e cikum qitë se në zetë është. Në ashta jeni të eni ka pak po një zoni këtu të une. A të ju se di që shka më një. Po të ju ka më një zoni vetëm kur janë gjujmë edhe kur hecim. As muzikën e stores nuk keni me një. Shka me bo. Bone një like videon. Që ku është. Qyshke ky. Salimani. Salimani unë du bëjën gjitërmin. Okej. Biljardi kush pëllun. Muzika forta. Nuk po e nini u qatë shumë atje nështëta. Okej, që tu të po fillon loja. Kynë e thënë që dy loj i të su vjetru, për shalë një loj e kina kompletur, nështëta i ka pas 3 lajt. Mas të dejnë 35 a 5 njët, tash nështëta i ka 4 lajt që tu shabodi. Nështëta kjo është të ndodhë para... Para kohës ofis. Okej. Jena tu i... Nashta është të ndodhë para njëshit edhe dyshit kjo, ku me dit, tash e këshyrim. Okej, qori durt nalt. Bash du me këshyr sa e kom këtu më pëse 4. Sa është një... Aha, okej. Dhe me ke storia por ku ka dikun dhe në 2-13 minuta. Dhe në 2-13 minuta ku ka storia por edhe qa që kam bukon edhe këtu në me video. Okej. Me dikon po... Po takona. Okej, shka është kjo? E kum pëshi joystickin, e kum po të zizi me palo më plak, po këshirin tash shka është në pytja. Okej, tash po e qerë kjo... Sigurisht ka pare kjo kuferi. Wow, full pare. Që ha kjo pare? Okej, ama tasho. Që po temë në kjo se poshë. Që e unaza, e ka posë Nathan që të unaza në edhe të njëshë edhe të dyshi. Që kjo unaza ka mukon të treshi që përshjet simboli lojes. O, Silver. Shekulli 16. Designer Elizabethës, San Francisco. Hajde, bashkë të shumë. Vetëm një minutë. Qëto parët jënë tha... Trajshëm. A e sigur Mr. Drake? Po. Shka për dush ti me kalëzu me këto qik... Me këto parët fake dhe me ke. Mere këto edhe... Ljargomi piktujt. E cëpë ljargomi piktujt. Ha ha, tash ka me krisë problemi që shpëshijet. Ku e të shkuj? Këtu ma shumë po folin këta se që kina me lujtë. Po njoftohëm zara me lojen. Okej, filloj lufta. Me muraj kuferin edhe iki. Me shka rejet.
4 ore. Me këto poshtë pullet, ok. Oh, ma futi. Futi a cak, qipate, po kjeri qkun. U këputën të urre. Ka dole ankel. Muj muj lëshu zonin. Meni qysh për rejen. Ok, me rast, po mujshë ku të kopë qështu, po mujshë mi. Ajde, doja. Alright, mate. You're done for. Tup, tup. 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 Me ka dy, ja. Rest, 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 rest. Kup. I kuta. Po du t'pa tjetër zonin, ta që qysh për rejë, ose te qapë për dy e fillu me zo. Come on. Let's get out of here. Hajde, të largohem piktujt. Po thonë që Uncharted 2 e ka storyn më të mirë. Mas të 3 shi vjen. Quick, hit him! Ta shë të 4 shi e nëse të mlyt. Rash pusht. Mirë dita. Get him! Mojeni. Shma fukti. Shtu po ja filloj ka qap tërni. Okej. Rëth. Me ka tre burre. Rëth, rëth, rëth. Ku që shporre e te, si bojka. Kurse ka këshu filmin e bojka. E kisha së gjeru me qy. Rëth, rëth, rëth. Take him down! Hajde. U këput këtu i rej. Rëth, ku ajdo e më nëllë të kameta? Që ku së limoni? Alla. Kup. Oh, më banjë të shina mëre. U nëzën e koma ty po. That's nasty. Come on. That is. Why is it? Give me a second there, mate. I'll be right with you. Ooh. Rest, rest, rest. Rest, rest, rest. It's. Okay, ready for more. A dushala. Oof. Choo, choo, choo. This is exhausting. Este spia. O que puto então rei. Boom, boom. Trecante. Red, catrol. Comigo. Já sei daqui a pouco. Lop, lop, që u inë? Just my pride. A je mirë? They're gonna need a plunger. Okej. Pashdojmë. Come on. Let's go, Nate. Ka kina me shku? Get out the back. Knena. Apet me nekon mure? I've got the old geezer! Me ka tretash. Po si të rejta një pes. Kësën së më bo. How's that? Boom. Ready to go, Ken? Yeah. Aja ka eliminu këpo. Bravo. Alla. Nale muziken. 4. Hajtë si jeki. Moju mirë. Subtitëllon normal. Kuku. Ka dole. Le ato se kina, s'kina me ato pun. Dikush po vjen tash. Dikujna kina me dhon logari që po shijet këtu. Kush është bë kyf? Edhe një hemen. Isha Allah Elena. Jo, ma nej plak, ku ka. E, Viktor, Kate?
gjith nai problem me këta dy. Gjith. Shedi qadrën, ka me Chris Beloja qëtu. Qysho? Uf. Ka me amore nozën, kini me po. Qysho? Jamur. Mamur u nazë, ne, ku? Ko ka kjo u nazë e kësaj? Uff, e lëndoj. Edhe këti im shoj. O, nona këti ko ka? Su vyt... Dhe qëto kena me pas problem, ta në jetën, a? Uf. Okej. Shok, une qëtu për përfundoj videon, se qëta sheni që Columbia Chapter 2, mos harënim ju me bo... Opa, like, share, comment. Subscribe, normal pa pare e kini. Shihemi njemi na nesër me chapter 2. Ta shkina me shku me këtë fëmijen. Se po kom qef qëtë ma bukur mi prezentu video t'kallet 15 minuta, ma shumë ju me shiku. Jo s't melon një video 14 minuta. Jo gjysën në shikoni, gjysën jo. Ju dua shumë. Mësarën me bodhe njerë like. Edhe shihemi njemi unëm ky vogël. Nathan i vogël është ky Drake. Po e bëjë une save lojen. Edhe po vazhdoj. Prej që tujt tu t'ja njena vetë. Po mënoj video në dytë. Ok, ta shua po del chapter 2 po. Ju dua shumë që me njerë save u po. Last checkpoint edhe buq e kini. Video në vazhdim është uploaduar për mjë interneti më të shpejtë në bot. Telco Fiber Internet.